Mirë, do flasim për një festival i cili do tjetë për 3 netë, Check-in Festival 29-30 shtator dhe me 1 tetor, ta theksojmë. Kryeqyteti Tirana do të pushtohet nga një fundjavë mbushur me aktivitetet cilat i dedikohen muzikës edhe qefit. Sigurisht, kulturës dhe aventurës është një natë dedikuar vetëm muzikës elektronike dhe një tjetër cila dedikohet vetëm muzikës rock, të cilat do të përcjellin super energji për gjithë. Aktivitetet cilat do kenë karakter kulturor, argëtues që do plotësojnë një lloj panorame për gjithë ata të cilët duan që ta shijojnë fundjavën e tyre. Duhet thënë që do të ketë edhe momente të cilat sigurisht do jenë paharrueshme, të cilët sigurisht gjithë ata të cilët do të jenë pranishëm 29-30 dhe me datë 1 tetor, se ndajmë shtatorin me tetorin, do ta përjetojnë dhe do kënaqen jashtë masë shumë. Nuk po ndalem më tej, sepse po ja fjalën Indrit Ymeri, i cili është copywriter përfaqësues i ekipit kreativ të festivalit që na tregoi pak më shumë. Mirëmëngjes, mirëseerdhëm. Mirëmëngjes, mirëse ju gjeta. E nisëm kështu me vrull. Po, është kënaqësi. Kështu do të jetë. Më pëlqen kjo energjia e mëngjesit që ju e keni. Kështu do jetë dhe check-in-i. Kështu do jetë dhe check-in fest. Çfarë pritet përveç atyre që shpjegova unë, thash një natë me muzikë elektronike, një natë me muzikë rock, po janë 3 natë, ndërkohë e treta. Dita e tretë është më shumë ka një aktivitet i dedikuar pak të ardhmes, le të themi. Është një aktivitet që quhet Check-in Talks, po do shkojmë atje, ta nisim nga fillimi. E nisim që nga nesër. E nisim. Nesër është data 20. Nesër është premte. Nesër fillon check-in-i, nesër njerëzit përfundojnë punën dhe do kenë mundësinë që të shkojnë në festival. Nesër është dita e parë e festivalit, zhvillohet tek Piramida. Kemi një line-up të shkëlqyer DJ-sh me muzikë elektronike. Okej. DJ-sh shqiptar dhe të huaj. Në krye të listës është DJ Falberg, i cili vjen nga Suedia. Sami Ferrer, Mir Laqi, të cilët janë nga Zvicra. Dhe Leo Ciko, Tatu, dhe Tunes by Flo, që janë DJ shqiptar, shumë të mirë, dhe ata. Është një natë dedikuar muzikës elektronike. Në çfarë ore? Fillon orën 6 mbasdite, deri... A i sa lejot muzika, deri a i sa lejot muzika. Deri sa të shqia, check-in mund bëjnë që të gjithë. Pa tjetë. Pa fund. Pa tjetë. Kjo është nata e parë. Kjo është nata e parë. Nata e dytë? Nata e dytë është, le të themi, dita e dytë, sepse është e gjithë dita, është dita më kryesore, ka disa aktivitete. Fillon në mëngjes, kemi Check-in Off-Road, është një aktivitet i cili targeton më shumë sportin, le të themi. Su si sam që Check-in-i nuk është i drejtuar vetëm tek muzika, por edhe tek sporti dhe tek kultura. Check-in Off-Road, fillojmë tek Piramida me makinat 4x4, dhe gjej rastin të falenderoj edhe Shadzi Tim, është ekipi që bashkëpunojmë me këto makinat 4x4. Fillojmë një tur, le të themi, nga rruga e Arbrit, dhe pastaj aty dalim nga rruga kryesore, shkojmë off-road, në rrugë të keqen, këto rrugët e vigjra, le të themi. Që ka, sa duesh. Pa tjetë, nga mali me gropa është si trip. Është një super, super adrenalin, aventur dhe... Që zjadë besoj... Zjadë rreth 4 orë. 4 orë aventur, off-road. 4 orë rrugë. Tani edhe të kjo aventura mund të marrin pjesë të gjithë, që të gjithë, mjafton të... Jo vetëm stafi ju... Po të kishin qenë për shumë ditë javë, mund të kishin bërë në një lidhje live, ne? Ndërkoj që të shkonte dikush off-road nga... Po, pse jo, mund të organizojmë, është vërtet një aktivitet shumë i lezetshëm. Unë jam mësuar në këto rrugët me gropa, mund t'ja punë. Kur të shikosh ata çunat që japin, do thua bravo, do thua është më mirë pa e lë fare timonin. Ja, shpirti guxim shumë, kështu që pse jo, interesante do të ishte. Po pasaj gjeri nuk është keq. Po pasaj gjeri nuk është keq. Pas kësaj aventure çfarë ndodh? Kjo ndodh paradita. Paradita. Paralelisht me këtë është një aktivitet tjetër që quhet Check-in Treasure Hunting ose gjuetia e thesarit. Okej. Ky është një aktivitet që është i targeton më shumë pjesën e kulturës. Është tip loje, ku fillon të ish vila e diktatorit tonë, fam keq, dhe aty ka një poster dhe një barkod që ti e skanon. Ajo të jetë një indikacion që të të qojë të lokacion i radhës. Oke, dhe ti duhet të gjesh thesarin. Po, duhet të gjesh lokacion i radhës, pas ati tjetrin, dhe njësa të mbarosh. Sa i vështirë është kjo, IQ-ja sa duhet dhjetë. Ashtë të tjeshtë, sepse tu lidhet pjesa kulturës. Destinacionet janë destinacionet të tipit muze, të tipit shtëpit të mbrojtura. Qartë, qartë, qartë. Jo, mos i themi fikse. Po do jetë një lojë argëtuese. Po, dhe në fund, personat që e mbarojnë lojën, bëjnë tag për çdo story, bëjnë tag Check-in Festival në Instagram, fitojnë 2 bileta për tek koncerti që është të shtunën në darkë. A, pa shiko.
Pra do me thënë mund të marrë pjesë kushdo te kjo loja Find the Treasure dhe thesari në fund fare janë dy bileta për të koncert. Për të koncert. Tani biletat është ata që i fitoni pari apo ai që arrin deri në fund? Jo, të gjithë ata që e bëjnë. Të gjithë ata që e bëjnë. Mirë. Dekord, kështu bëuni gat se pas sa bileta për gjithë. Në fund çfarë ndodh pra natën? Nata rock duhet të jetë. Të shtunë, do të thënë. Datë 30. Pas nesër. Datë 30. I morë biletat nga. Falas, po. Morë biletat, vjen tek koncerti. Në koncert të pret Eugen Buspepa, Bojken Lako, Syr Gjyn, është një grup i vjetër shumë i mirë i muzikës, rock, metal, pak underground, po ata që e njojnë, do me thënë, e din shumë mirë se për qarë grupe po flasim. Dhe Aurel dhe Marcel janë dy quna që luajnë kitarë dhe cello, janë shumë të talentuar dhe ata. Mrekullisht. Ky është line-up i... Line-up i së shtunës në darë që nisë në orën 6, sërish, apo pak më vonë? Mund të nisi pak më vonë, me qënë se kam më pak grupe se sa DJ. Qartë, se DJ kam ndryshe playlist e rreth orës 7, 8. Mrekullisht. Pra Eugen Buspepa, Bojken Lako, Syrgjini dhe... Marcel dhe? Marcel dhe Aurel. Marcel dhe Aurel, miq. Të shtunën. Pra edhe të shtunën keni argëtim. Një tetori, çfarë... Kthehemi te një tetori, me qenë se nisëm me një tetorin. Po. Është Check in Talks, është një aktivitet që ne bëjmë bashkë aktorët të fushës publike dhe private, që diskutojmë mbi tema të qëndësishme, pasi ne me të vërtet po e bëjmë aktivitetin dhe festivalin edhe tashmen, po duhet mendojmë edhe për të ardhmen e qytetit. Dhe vit për vit ne kemi pasur një temë që diskutohet. Këtë vit tema është Tirana, qyteti inovativ. Dhe për këtë temë janë dëftuar edhe njerëz të thjeshtë të marrin pjesë, pasi bëjnë diskutime vërtet të përditshmërisë dhe gjëra që duam të rëndësishme në shoqëri. Për shembull, kush do t'i ftuar që të kuptojmë se çfarë do flitet? Për momentin nuk e kemi të konfirmuar akoma dhe do e bëjmë publike në Instagramin ton. Temat? Tema është qyteti inovativ. Dhe si mund t'i japim zgjidhje të reja për ta bërë qytetin akoma më shumë tërheqës për turistët, sepse me të vërtet ne kemi një rritje shumë të lartë të turizmit, po ka dhe shumë gjëra që duhen diskutuar se si mund të përmirësojmë, se si duhet t'i mbajmë të turistë, se çfarë duhet të regulojmë. Ishte shumë e vlefshme në Gjirokastër këtë diskutim, për shembull, pasi aty ka goxha turistë, edhe në momentin që e mbajtëm si aktivitet, pati përfshirje. Pati shumë përfshirje nga aktorët lokal, dikush që kishte një dyqan aty te qafa e pazarit, dikush që ishte artizan, kishte një zanat të vjetër, kishin problematika të tyre. Dhe në këtë formë, duke diskutuar dhe duke rrahur mendimin me njëri tjetrin, po aty ka të ftuar, siç e thash, dhe pjesëtar të fushës publike, jo vetëm private, që mund të marrin vendime për këto tema, atëre... Qertë. Pra më shumë gjithë në zgjidhja. Jam kurios. Qyteti inovativ. Okej. Piramida është simboli i momentit që do i shkonte më shumë kësaj teme. Me qënë se piramida është rekonstruktuar, ka marrë këtë... Ka dhe një konotacion, thua, historik, po edhe inovativ. Inovativ, shumë. Okay. Po, dakord, po, tek piramida do jetë e gjitha në pjesën e ballore të saj, apo do jetë të shpërndarë edhe muzika dhe grupe dhe DJ? Te pjesa kryesore, aty tek sheshi do mbahet. Dhe nata e parë dhe nata e dytë. Te pjesa, më fal, se diçka nuk kuptova unë. Me datë 1 tetor do të jetë vetëm ky forumi apo jo? Vetëm ky forumi që do të nisin çfarë ore? Është në orën 11 paradite tek Destil. Persona cilët duan të bëhen pjesë, të rinj, ndoshta persona që kanë nisur një startup në Tiranë, që kanë interes bashkohen, që mund të marrin, me që do ketë dhe vendimarës, kuptohet? Mund të ftohen, mund të vinë. Absolutisht. Është diskutim i hapur. Mund të ftohen, mos sakt ishte. Ai është një diskutim i hapur, kushdo mund të vitë marrë pjesë, të dëgjoj për çfarë po flitet dhe të marrë pjesë të pyes të përfshihet, le të themi. Pse është i rëndësishëm të ketë një check-in festival në Tiranë? Sepse shumica e festivaleve ofrojnë vetëm muzikë, le të themi. Edhe ne atë kemi në korë, në thelbë. Por nuk është vetëm kjo, janë dhe këto aktivitetet e tjera që e plotësojnë edhe që ne përpiqemi të reklamojmë pjesë të tjera të tipit off-road për shembull, është... Pra i kombinon me gjitha. Ta kombinosh, po, ose treasure hunting që duam të
të theksojmë pak më shumë pjesën e kulturës. Gjumimi për thesarës. Po, po, se du të themi shqipa. Po, pra. Gjuetia thesarës. Gjuetia, se s'pon vite asë mund. Ideja është që në përmjet ti aktiviteti promovojmë kulturën, sepse... Sepse duen njohur dhe destinacionet të ndryshme kulturore po. The... Brenda Tiranës, në mënyrë që të fitojnë biletën apo gjenë të njëjtën gjë kemi bërë në Gjirokastër. Kemi bërë në Gjirokastër. Kur është bërë në Gjirokastër? Para 3 javësh. Dhe kishte goxha interes. Po publik? Mund të them rreth 1000 veta? 1000 veta. 1000 veta të cilat vinin aty. Po. Çfarë thonin patjetër që ishin, çfarë thonin të huajt? Indrit. E pëlqenin shumë. E pëlqenin? Shumë te masa. Biles duke sikur të huajt e pëlqenin pak më shumë se sa. Po ne shqiptarët jemi pak më të tyre, jemi pak më të rezervuar për të thënë fjalët e mira, ne, ëh. Jo, unë isha, jo, kur the që të huajt ju pëlqeu më shumë isha të rrymat në fakt. Po. Rocku dhe elektronik është ndoshta pak më e përhapur jashtë vendit se sa në Shqipëri. Është vërtet dhe ky është një tjetër aspekt që ne duam të promovojmë muzikën e mirë. Po. Le të themi, prandaj jemi fiksuar në thonjza drejt këtyre dy rrymave dhe duke promovuar artist që me të vërtet mund të quhen artist. Si po ecën kjo fushatë juaj për të promovuar këtë muzikën e mirë? Shumë mirë. Të rinjtë pëlqejnë apo ka edhe grup moshat e tjera e cilat sigurisht janë përfshirë, duan e dëgjojnë? Ka edhe grup moshat të tjera, do surprizohesh qofse vjen. Jo në qëfëse vjen, po do vini tani. Jo, ne do vini pa tjetër. Të ta gjeni kohën, dani. Ne do vini pa tjetër. Do vini dhe të shikoni vetë. Ne do vini pa tjetër. Me shumë dashamirësi, madje, aq më tepër njëherë që nuk qenë kas largë. Se kryesisht edhe këto festivale sa që kanë pjesën e mirë të tyre, që duhet bëhen jashtë Tirane, po ndo njëherë kanë edhe angarin, apo angazhimin që ti do duhet. Po kure kja ty tek piramida, është ta fërfare. Të heqe elementin për tes, për gjitha ta. Si da bëjmë ndrit për parkim, nuk ka nevojë, ma vjen këmë me bicikletë. Po ata cilët duke jetojnë në qendër të Tiranës, do ja bëjnë ata që do. A do të vinë me bicikletë? Po, edhe me bicikletë. Si është me parkingu? Stresi i gjetjes së parkingut do ju iki kur të futeni brenda. Kështu që mos e vrisni mendjen fare. Se vrisni mendjen fare. Një pyetje që na vjen është se gjithmonë Tirana, pra në Tiranë jemi mësuar që koncertet janë gjatë verës, qershor, korrik, gusht. Edhe kemi pasur shumë aktivitete në fakt edhe këtë vit në Tiranë. Pse në fund shtatori, fillim tetori? Po gushti është shumë vapnjë. Shumë vapnjë. Janë të ikur të gjithë. Tirana tani është qëllim mbledhje. Tani është rifillimi i jetës edhe një herë, duket sikur fillon edhe një herë gjithçka nga fillimi. Shiko, unë si një njeri që e pëlqej shumë ushqimin, do ketë, e kam fjalën gjatë festës atje, do ketë mundësi njerëzit të cilët duan edhe të pinë një gotë, po edhe duan të konsumojnë diçka për të ngrënë. Absolutisht, janë të gjitha, kështu. Po mirë, mrekullisht. Pra është menduar edhe për këtë pjesë. Mirë se ne kemi këtë pjesë tonë për ta kaluar. Po tani duhet të them unë diçka, se mos e haroj unë. Kam dhe unë ato të mia. Patjetër. Dua të theksoj ku mund të gjenden biletat? Po. Jepi, sa doja të të pyesja? Kamera është tek ti? Jo, sa doja të të pyesja? Për biletat ku mund të gjenden? Është shumë e thjeshtë, gowild.al. Okay. GoWild.al. Po, është website-i GoWild.al, futesh aty. Wild, W-I-L-D. Po, zgjedh biletën tënde, ka bileta një ditore, pra kush preferon vetëm muzikën elektronike ose kush preferon vetëm natën rock, por është dhe bileta për të dyja ditët që të vish të shijosh të dyja ditët. Shumë të del madje e para, po të del e para. Check-in Fest Tirana, shiko eventin edhe ke mundësi. Ka dhe një informacion, beso, një description, një përshkrim aty për se cilja nga netet, apo jo? Me line-upin për katës, me line-upin, me artistet. Ishte e vështirë ti gjej artistet, do mos atë cilët vinë nga vendet nordike, përmende në flasën për natën e parë, të prejtë, nesër, pra, të prejtë, që kishtë dhe nga Zvicra edhe nga Suedia, ma konfirmo. Artistet nga Suedia. Falberg është DJ që vjen nga Suedia, është DJ kryesor, le të themi, i natës, është një artist shumë i mirë, luan muzikë melodik, tekno, pak eksperimentale. Ne kemi diskutuar me të edhe ai është nga këta artist që preferon gjithmonë të gjej rrugë të reja në muzikën e ti. Edhe ata janë të surprizuar kur dëgjojnë për Shqipërinë dhe janë shumë entuziast sepse ju duket si një sfidë e re, një vend i ri. Herë të parë besoj. Për herë të parë në Tiranë. Por ndoshta edhe s'kam dëgjuar që muzika elektronike luhet në Shqipëri. Po, ose mund të kenë dëgjuar po në nivele pak më të ulta. E kuptoj. Ndërkohë që këtu me të vërtetë ka një grup që mund ta themi, ëh, për ata të cilët duan të marrin biletat tek gowild.al për Check-in Fest Tirana.
ka mundësinë që të marr edhe dhe për thënë vërtetën vlerat që kanë goxhat pranueshme, në 2000 lekë të reja ke mundësi që të marrësh një bilet full për gjithë festivalin. Për të dyja ditët. Për të dyja ditët, për të treja, se te toksi mund të shkosh. Ajo është free. Ajo është free. Le ta shesim si 3 ditë. Po. Pse jo, 3 ditë sepse dhe ju jeni investuar për ta bërë atë bisedën. Dhe mundet që të merrni më pas edhe biletën ditore që është 1000 lekë të reja. Po. Mirë këtë sepse po më thoshin disa miq, disa javë më përpara për një festival që kishte patur çmime të çmendura. Po, unë imagjinoj për këtë festival. Të kanë thënë ata miqtë. Jo, ne na vjen mirë sepse siç duam të kemi festivalit. Festivale, siç duhet kemi festivale dhe artist shumë të mirë dhe DJ shumë të mirë, duhet kemi edhe çmime të përballueshme. Për nivelin e shoqërisë ku jemi ne. Edhe për të rinj, të cilës janë edhe pa punë. Grup mosh të caktuar apo është hapur për të gjithë. Okay. Është hapur për të gjithë. Ne biletë kemi bërë edhe oferta të ndryshme tek biletat, kush vjen grup 4 veta. Domethënë, mjafton të ndiqni faqen tonë, Check-in Festival në Instagram, dhe aty merr të gjitha informacionet e nevojshme. Okay. Check-in Festival në Instagram ose Go Wild për të parë biletat apo një përshkrim të këtyre 3 netëve, 2 netëve dhe një dite me një tutor ku do keni edhe atë panelin tuaj të diskutimit. Mirë, kënaqësi që të kishim, edhe urojmë që të ketë sa më shumë njerëz që ta shijojnë sigurisht muzikën dhe këto, jo vetëm muzikën, sepse thënë se ka dhe aktivitete të ndryshme që kanë të bëjnë me kulturën, me sportin, por sigurisht në thelb bësh muzika dhe çefi që do bëhet në koncert përgjatë 2 ditëve. Faleminderit shumë. Faleminderit. Faleminderit shumë drejt. Ne ndërkohë do kemi mundësi që të ndalemi tek tema e fundit që do të mbyllë edhe programin për ditën e sotme miq. Në temën e katërt do kemi mundësi që të flasim pak për shqiptarin i cili duke se ka arritur që të shpëtojë në mënyrë të jashtëzakonshme, duhet thënë, nga burgjet nëpërmjet një droni. Nuk e di se sa e kishit patur mundësinë ta dëgjoni këtë si lajm, po do kemi mundësi ta flasim pas pak.